Detyrim paraqitje ka qenë masa e sigurisë dhënë nga gjykata e faktit në Korçë për ekipin e mjekëve dhe të infermierëve që u arrestuan me akuzën e mjekimit të pakujdesshëm me pasojë vdekjen e fëmijës 6 vjeçar Viktor Balliu. Prokuroria ka kërkuar arrest me burg për mjekun reanimator Ilir Milo, por gjyqtarja e çështjes Ariola Kristo ka vendosur për të masën e sigurisë detyrim paraqitje. E njëta masë sigurie është marrë edhe për tre infermierët, Olger Hoxhallari, Julian Mato dhe Kostika Karamitro. Palambrojtëse ka mohuar tërësisht akuzat duke pretenduar se si mjeku reanimator, ashtu edhe stafi infermierve nuk janë përgjegjës për vdekjen e 6 vjeçarit pasi bluzat e bardha kanë trajtuar atë me të gjitha medikamentet që përdoren në raste toksikimi. Të katër të ndaluarit do të jenë në dispozicion të hetimit gjyqësor për të provuar përgjegjësinë ose jo të tyre në vdekjen e 6 vjeçarit Viktor Balliu. Por edhe pse gjykata e faktit e ka lënë atë të lirë, drejtoria e spitalit të Korçës ka marrë masa administrative për 7 punonjës, 3 mjek dhe 4 infermier. Mjeku reanimator Ilir Milo është pezulluar nga detyra, ndërsa 3 infermierët që kanë asistuar bashkë me të në mjekimin e 6 vjeçarit kanë marrë paralajmërim për pushim nga puna. E njëta masa administrative është marrë edhe ndaj 2 kirurgëve, Vladimir Balço dhe Roland Çule, si dhe krye infermierës së repartit të kirurgjisë Mariana Zhilla.